Fitorja personale i dhënë në momentin që ti ndalon së krahasuari veten me të tjerët dhe fillon të përmirësosh veten tënde. Nuk ka rëndësi sa ngadalë ecën, për sa kohë që ti nuk ndalon. Çdo hap përpara, sado i vogël, është një fitore e re që të afron me versionin më të fortë të vetes. Fitorja nuk matet me medalje, por me paqen që ndjen kur e di se ke bërë më të mirën tënde.